Takimi i parë me presidentin serb Aleksandar Vučić për kryeministrin Albin Kurti nuk është vazhdimi i dialogut të mëhershëm, por për një dialog të ardhshëm. Kurti nuk dha një datë se kur do të raportojë në kuvend rreth dialogut. Në takimin që do zhvillohet në Bruksel, nuk është takim i vazhdimit të dialogut. Është takim i parë në të cilën për herë të parë pritet që përballë ta kem presidentin e Serbisë, me të cilën nuk jam takuar asnjëherë në jetë, nëse përjashtojmë tryezën me mbi 30 veta në shkurtin e vitit 2020 në konferencën e sigurisë që mbahet tradicionalisht në Munich të Gjermanisë. Megjithse kreu i ekzekutivit kosovar nuk dha detaje rreth temave që mund të diskutohen në takimin e parë, bashkëbiseduesi i tij nga pala serbe pret që të flitet për asociacionin. Madje i dërgoi porosi Kurtit se nuk ka pse të niset drejt Brukselit nëse nuk flet për këtë temë. Kurtia, këto nuk janë ditë të leta dhe të thjeshta për popullin serb, duket se lejohet të thuhet gjithçka kundër Serbisë, të gjithë heshtin. Fakti që Albin Kurti po na bën shantazh, unë do ta trajtoj atë si çdo përfaqësues të institucioneve të përkohshme. Nëse nuk i pëlqen kjo, ai mund të përpiqet të bëjë diçka. Unë nuk do ta këshilloja këtë. Kur isha në shtëpinë e bardhë, unë nuk nënshkrova njohjen. Njerëzit nuk duhet të shqetësohen për këto gjëra, e jona është të bisedojmë. Nëse Kurti mendon se nuk do të flitet për asociacionin pasi është Kosova, atëherë nuk ka pse të vi. Një ditë më parë, dy përfaqësuesit ndërkëmtar, Matthew Palmer i SBA-s dhe Miroslav Lajçak i BE-s, u shprehen optimist për vazhdimin e dialogut, duke thënë se qëllimi përfundimtar duhet të jetë njohja reciproke midis dy shteteve.